ni nuk po e kënë ka po e shile i këtë. Në taj që, kësë anë që presa në i pikë, se kam së zëllë me me kësë alpanit më nge, në anë e qek kësë në e spajit qarë nge. Të kësip e të kësë me të në i të vanë u slajit e ka hakko me vatë ma. Me sa ju në i të nejtët të mullë pëles projektor lepi. A si të e të ilikë në mëzë verket, së nge tapit që në në të qëllë, së së tonë që në tërkër së qekit qatë. Ta räägib, et Elionil pidi olema mingi selline võimalus, et sa saad oma fotot tõmmata internetti ja siis televiisorist vaadata. Jah, Krams. Sheri kama. Mina oma kama ei sheri. Sheri ikka oma kama. Elioni DigiTV pildialbumiga saad fotosid vaadata otse oma telekast. Liitu kohe kodulahendus koos DigiTV-ga, sest 4000 kiiremat saavad tasuta MP3 mängija või digifotoka. Elion.